Rikthehemi sërish në transmetim të Drejt për Drejt, ndërkohë ju kujtoj edhe një herë të gjitha tabelat e sondazhit për muajin prill i gjeni dhe në portalin ton shqiptare.com. Kthehemi me tabelën numër 4 që i referohet punës së qeverisë, si e vlerësojnë shqiptarë deri tani punën e qeverisë Rama për muajin prill dhe pyetja ka qenë: çfarë vlerësimi keni për punën e qeverisë në përgjithësi deri më sot? Pozitiv janë përgjigjur 24.8%, krahasuar me muajin mars ka një rënje të lehtë me 0.9%. Anoj pozitivisht 14.3%, rritje e lehtë dhe këtu, anoj negativisht 30.3%, ndërkohë negativisht 30.8%, edhe këtu pak a shumë një rritje e lehtë. Kjo është tabela për punën e qeverisë. Pra pozitivisht mendoj 24.8%, anoj pozitivisht 14.3%, anoj negativisht 30.3% dhe negativisht 30.8%. Atëherë Zaloshnja, këtu çfarë kemi duhet krahasuar dhe me Marsin? Duke përmbledhur të dy tabelat. Duke përmbledhur shifrat, 61% e shqiptarëve nuk kanë vlerësim pozitiv për punën e qeverisë. Pra, 30.8 kanë vlerësim negativ, 30.3 në votime dhe votojnë gjithë. Anoj negativ, pra 61% nuk kanë opinion pozitiv për punën e qeverisë. Kjo është e sigurt, edhe ata që anojnë, 61 nuk kanë pozitiv. Nëse si e çfarë tani e mira është që të kishim edhe grafikun, por unë kam këtu dhe ju besoj e keni këtu. Kemi grafikun se si është luhatur numri i shqiptarëve që kanë opinion që anojnë nga ana pozitive për qeverinë. Ne kemi filluar këtë në shtator. Dhe shohim që ka patur ngritje, madje ka shkuar deri në 860.000, se po ti përkthejm këto shifra në shifra njerëzish, se janë 2 milion shqiptarë të numra del kemi qenë deri 860.000. Po. Pozitiv. Muaj që ka qenë muaj janar, niveli më i lartë për përgjyshmërinë e qeverisë. Tani kemi zbritur nga 860, kemi zbritur ke 780.000. Po. Pra, qeveria nga janari e këtë që përbën dhe nivelin më të ulët të pëlqyeshmërisë. Më të ulët nga shtatori deri tani. Nga shtatori që kemi matur. Kjo është shifra më e ulët, po. Meqense është pyetja e njëjtë, është metodologjia e njëjtë, janë të krahasueshme numrat. Po. Dhe nga janari ne shohim që ka pasur pikjat opinioni pozitiv për qeverinë. Po. Pra, janë paksuar njerëzit, duke ardhur nga muaj në muaj, janë paksuar njerëzit që kanë opinion pozitiv ose anojnë pozitiv për qeverinë. Dhe është më së shpjegueshëm, sepse çdo muaj dëgjojmë drejtorë të rëndësishëm që arrestohen, po. Ministra, zonë ministra, pafund. Skandale pafund dhe kjo krijon kosto. Dhe patjetër që krijon kosto sepse njerëzit në të vërtet nuk shkojnë çdo ditë në zyrat e shtetit. Nuk është të thonë që të shkojnë çdo ditë në zyrat e shtetit, por perceptimi i opinionit përgjithshëm publik është që qeveria nuk po punon mirë, sepse janë shtuar njerëzit që kanë opinion jo pozitiv për qeverinë dhe janë paksuar ata që anojnë nga ana pozitive. Po. Okej. Mirë, kjo është analiza. Kjo është me pak fjalë. Numrat flasin vetë, s'kam që të më tepër. Po.